11 nga 15 veprat e artistit Gjelosh Gjokaj të dhuruara vite më parë Galerisë Kombëtare të Kosovës u ekspozuan sot nga ky institucion në ekspozitën homazh për themeluesin e shkollës së artit pamor grafikës në Prishtinë. Edhe pse nuk kishte ndonjë organizim të veçantë, me këtë rast në Galerinë Kombëtare të Kosovës erdhën 10 artist për të nderuar këtë figurë të rëndësishme të artit shqiptar. Drejtoresha e Galerisë Kombëtare, Arta Agani, tha se punimet e Gjokajt të ekspozuara në galeri i përkasin një periudhe të rëndësishme të krijimtarisë së tij. Ne këtu i kemi disa punë nga faza shumë e hershme e tij, kur ai ishte student dhe posa i diplomuar dhe jetoj në Beograd, Prishtin dhe Tuz, si dhe nga faza e dytë kuraj veproj në Rom, Italis. Njëra nga artistet pjesmarëse në këtë ekspozit ishte edhe piktoria Zake Prelvukaj, e cila tha se Gjokaj është një artist me të cilin duhet të krenohet i tër kombi shqiptar. Ashtë një ndër artistet që ka përcil vetë vetën, po ndikimin e artistve tjerë, e ka ba një pikturë, që gjithmonë pikturën e ti e ka mbulu me një farë vizatimi, me një farë shtyllën për shtetje, dhe është grafiku maj fort, në të është prisi grafikës shqiptare. Veç Gjelosh i ka ditë me kanë vetë vetja, si mas mendimit tim, edhe pse rruga e ti edhe jeta e ti nuk ka qenë e letë. Për të kujtuar veprën e akademik Gjelosh Gjokajt, në këtë ekspozit ishte edhe profesori i Fakultetit të Arteve, Eshref Qahili, i cili vlerësoi se Gjokaj ishte njëri nga grafistët më të shquar shqiptar. Jënë të rallë artistat që jetojnë nga arti, dhe Gjelosh Gjokaj ka arrit që në Gjermani të jetojnë nga arti dhe të fitojnë një autoritet. Pra, puna ti ka qenë shumë serioze dhe me një vlerë. Në këtë takim artistësh nuk mungoi as miku i të ndjerit, grafisti Agim Saliu, për të cilin Gjokaj ishte inspirim. Ishte krijues dhe inspirues për shumë gjenerata dhe do tjetë dhe për shumë të tjerë. Inspirues ka qenë edhe për mu, për shkak se fillet e grafikës si grafik profesionist, si të i falenderu Gjelosh Gjokës edhe e ka marrë atë rrugtim. Ekspozita me veprat e artistit Gjelosh Gjokaj në Galerinë Kombëtare të Kosovës do të jetë hapur deri më 5 tetor. Gjokaj ka lindur në Milesh të Malit të Zi më 1933, përderisa shkollimin e mesëm dhe studimet për art i kreu në Akademinë e Artit në Beograd. Një vit pas diplomimit, në vitin 1964, ai vjen në Prishtinë, ku edhe themelon shkollën e parë të artit pamor grafikës. 5 vite më vonë, në vitin 1969, Gjokaj shpërngulet në Itali, ku ka jetuar dhe vepruar deri në vitin 1983, për të lëvizur më pas në Gjermani, ku edhe vdiq më 25 shtator 2016. Pas vetës, ai la më shumë se 3000 vepra në pikture grafikë.